Café. There. Deal. Plage. Opera. Suffice. Shopping. Qumim gjesit ka për zotën. Ja plan. Veshje sofistikuar, klasike. Varet nga rasti. Uj. Cocktail. Dasëm private. Familje madhe. Lule. E kuqe. Bionde. Instagram. Që do duhet të bëjmë më shumë, shikoj një film apo shkoj në klub? Klub. Det. Vajz. Me të dyja. Pasta. Karamele. Shpresoj që përgjigjet e mia të kenë qenë interesante për ju. Ishte shumë kënaqësi.